të gjashtë vitesh. Si ishte? Shumë emocionus, shumë gëzim, emocioni pa përshkum. Falë Zotit, falë për kushtimit qeverisë të autoriteteve, që ne bënd të mundur ardhjën e Endrit. Ka ardhë të mamë kohën që duhet se, ose qenë shumë i lodhur. Në duket se ka ardhë në momentin që duhet për të ardhë, se ishte shumë i dobët. Komunikoj me ju, ju tha në diçka? Po, më komunikoj, më përqafoj, më puthi, edhe... Ishte mbajtur gjuhën Shqipe, komunikon të një? Pak, 3-4 fjallës, daja, jam një këta. Si ishte emocioni për nënën, ajo dridhej pa e pare? Si gjithmonë duke u dridhej, dhe prapë vazhdo dridhet. Si ishte momenti kërë folën të dy pas 6 vitesh? Të dy pa fjallë, ki ishte momenti, vesh për qafime. Të dy pa fjallë, vetëm për qafime. Tani Endri u shëqërua për në Durrës, apo ja? Po, shëqërua për në Durrës, atje ku ka organizu autoritetet mbarvajtjen e tyre, për shëndetin, për rigenerimin e tyre, për kontrolin mjekësor. Tani janë pjesë që nuk di qatë të më shumë. Nuk kanë thëndo një afat kura i do të bashkohet me familje? Jo. Duke pare, duke bo, si të shkoje e cërrija shëndetit të Endrit. Po gjatë kësaj kohë, do kini kontakte ju, ju lejohen vizitat? Po, besoj se dhe në lejohen tani, për dhej sa erdi këtu dhe në lejohet, po nuk ka qenë koha për të bo pytje tila. Nuk ka qenë koha për të bo pytje tila. Në lejohen dhe në lejohen. Jemi dhe ne shumë të lumë të për ju. Ju falendore gjithë. Uroj që të vide Eva shumë shpet. Ju falendore gjithë. Rofsh. Forca. Rofsh. Gjithë mire. Gjithë mire.